U rikthyem në studio dhe shkoha për musafirin e dytë për ditën e sotme dhe për pjesën e fundit të këtij programit mëngjesit. Është një musafir jo i zakonshëm si tjerë musafirët, por kësaj radhe kemi në studio Agon Gashin nga Mitrovica, i cili është iluzionist. Mirëmëngjes, Agon. Mirëmëngjes, Shpresa. Mirë se erdhe në programin e mëngjesit. Mersi e gjata. Agon, një hobi jo aq i zakonshëm. Jo shumë i zakonshëm në këto vende. Që sa ko ke vendosë mu marrë me këtë lloj hobi edhe nga të erdhi ideja? Ja kum fillu para 3 vjetëve, edhe ka qenë thjesht prej videove të internetit, edhe ka ardhë ide shumë e thjesht prej reagimeve të shokve klasës e shoqeve. Reagimet ju në konë që është mira që të isha në lëte provaj edhe paraleles, edhe paralele të reagojshin shumë mirë edhe vazhdo isha edhe pasaj u bo edhe ma e madhe gjithmonë në Kosovë dhe Shqipëri, kështë që vazhdova ende që 3 vite me këtë artë. Po, këto triket që janë gjatë këtyne trikeve që bohën, do të shumë punë për me arritë për shemëll për me mësu një metodë, a do të me pas paka shumë një shkathësi dhe të lindur? Që me mujtë ma rritë mi bo atrikët sa ma mirë, sa ma original mu dokë. Shkatësi e lindën edhe shkatësi që përfitohen kombinohen me zvetin këtë artë. Përshka këse shkatësi të lindëra... Cila do është me pas lindëra? Êshtë thjesht inteligenca që pak logik me pas për me punun këto metoda edhe me pas imaginat. Imaginata ndimon shumë. Edhe kjo imaginat që e ki është prej librave, lezën libra e gjëra. Unë kërë kam qeni vogël, këm lezu shumë libra. Edhe thjesht imaginata më ka zhvillu shumë, edhe këtë imaginat e shprej në për trika. Ndërsa prej me levizive që jenë përfitume, jenë pra levizi që ushtroj të në kohën, edhe jenë levizi të vogla që unë ushtroj të në kohën për që jenë dvogla shumë, mirë po ti nuk ishe kur. Unë e ushtrej shumë që ti mos me i pa. Edhe është interesant përshka këse gjithë punojnë diqka që me pa gjithë, po unë e punojnë diqka që mos me pa asë kush. Edhe për mi befasu. Për mi. Sot i kam të me veti edhe letrat, që zakonisht unë për veti personalisht, të veç di me lujtë, që janë ato lojnat me letra, zakonisht kur mbledhemi, me shëshni, me familjar, tjetër nuk di. E di e pa ta mësu një trik, di shka me gjithë një letër, po dhe ato akum arru. Këshyrëm sot, qapëna... Këshyrëm, provoj. Qapë bënte. To letra, vëzë që gjithë një mësu me i pa, edhe i dini janë 52 letra. Mirë, po ta është jena në emision të mëngjezit, edhe deshta pak me underlidh me mëngjezin. Deshta me të pytë për një rast që po mdo këtë gjithëve i ndodhë. Atë ka ndodhë me po ndë njerë një ndër, edhe një nesër me to, se disa ditë ma vonë, me po diqka në lidhe me shatë ndër njëtë reale, edhe thu, a më ka ndodhë qëke në ndër, a më ka ndodhë njëtë reale qëke. Po, na ka ndodhë gjithve, dhe thot, para prakesh një paralajmërimi asoj se që ka ndodhë. Êshtë një varloj paralajmërimi, edhe ko me provu që njëtën sen me bo me letra. Kështë që ja, më nëshme me zgjedh një letër, që një farë forme përfatësën një... A do shme më ta tregu ty? Jo, vetëm letër shikojnë gjithë. Ti më së qëra sajtë? Jo, që onë e së përshërë ka ekranin. Okej. Edhe nëse ka mundësi për me fut dikun nga mesi, për me u dalë, kështë që veç thu stop, edhe fusëm atë dikun nga mesi, kështë që nëse ka mundësi thu e stop. Stop? Okej, fote. Edhe tira në bi. Edhe ajo letër përfatësën një ndër. Edhe ndodhë që atë ndër me pa njëherë një jetë reale. Dhe me thonë, te që më fletë me dalje para. Te që ka fletë. Mirë po, ndodhë që me pa dhe ma shpesh. A më nëshë edhe me thonë stop edhe njëherë? Stop? Atëre, këtu. Ku po thu ti stop? A ka mundësi me pa letrën? Êshtë te që fletë prapë. E shë prapë letrën, do të thëtë të të që më fletë. Edhe është interesant se që është... Dytë të që a fletë. Dytë të që a fletë, ndodhë që shto që me pa një letrë disa erë. Edhe kështu, ndështë të ndodhë dhe më shpesh, që me pa edhe tri herë.
të e që më fletë, njëjtën. Edhe që edhe për e marëm edhe për e rotullojmë, edhe për e lëjmë këtu. Edhe mune me pa, që gjitha letrat e normale, po ndoshta ndodhë dhe njëherë të katërt me pa. Edhe me pa edhe njëherë, atë të e që më fletë. Pra një letë, edhe një letër, prapë mbrapsht edhe të e që fletë, letra që e këtë gjithë ty, edhe ëndra që për e shenë jetë reale të rëkohën. Po e shë edhe është cifar loj paralajmërimi. Mirë po, thashëm fillim që katër herë ndodhë një jetë reale, po ndodhë që më kënë dhe letra ma interesant edhe me dalë një story interesant prej saj, prej atyre wow. ëndrave. Thash janë? Katër pika. Katër pika. Ase që për ishin e. Katër pika. Kështë që kjo është një sorje për ëndrat, kështë. Mirë po, deshta këtu një mësim me mësu diçka prej këti emisioni. Pse ju edhe me mësu? A bëni të rikë më mësu mu? Okej, okay, ta shko me të mësu diçka rrëth lëvizive. Edhe kena me provu pra këta, me katër pikat, me mësu diçka prej këti loj, këtëre loj gjërave. Kështë që ja komën si me i shikua, jenë katër pika, po. Ajo normale, gjithçka normale, gjithçka mirë. Në regullë janë. Në regullë. Kështë gjithë që kena me provu, është që kena me i marë, edhe kena me lujnë një farë loj. A ke lujnë ndë njerë poker? Po. Poker. është një loj shumë e famshme dhe paka shumë më katër pika që krejtë të ndojnë me i pasë. Mirë po, a ke ndëgju në ere për fjallën, je ka im shef letrën në rmongë. Po më doken magjistartë masë shumë të akuzohen që po më shefin letra në rmongë. Kështë bile disa, me ndojnë që une po marrë dhe po më shefje dhe letra dhe dikon që pra kështu që një, dë, tre, katër edhe munëm me marrë edhe me lonë njënën kështu që njënën e lonë kështu jashtë edhe bile akuzojnë shumë që po lenë nërmongë bile qatë shumë akuzojnë sa që me ndojnë që po e marrë letrën edhe po e qëjnë nërmongë Po e qëjnë anën tjetër, edhe pas taj e përdori kur du. Kjo është që ka mendojnë shumë njerët, po që e të provojnë ati që ka ma interesant me to. Që ka është nërmung, është gabim, është një sen gabim që është. Përshka këse nuk është kur nërmung, po është nërdor. Që bile edhe këna me i përvjen mungt, që me qërinë vetu me letrat këto. Në fakt, është ndorë. Kjo është thirë të palming në magji, ose është me mshef letra nërdorë. Edhe do shë më rujtë, përshka këse mos me vrej letra jashtë, ose me vrej nanë tjetër, ose me zgjishtë. A do shumë punë për me arritë shtove mësë do? Do të më të ushtru. Po, one që akumë bosh një metode dhe matë mirë, edhe është metoda, që edhe mune me pa edhe letrël, që është për e marëm. E shumë agonin. Që? Edhe marëm letrën. Edhe për e shë. Këto. Mirë për nëse e marëm, edhe këthejmë të padukshme, për me përdorë. Që si që kjo është metodë ma e mirë, edhe prej padukshmës, e përdorëm ku dojmë. Që bile edhe këna me të provu edhe ma konkrete, edhe me marë një letër prej këtë një katër pikave, për shambull pikëm fletë. Pikëm fletë, ma e një menë, për e lojmë këto, për e ndalojmë prej tjerave, Edhe po e marëm kështë. Ashtë trik i shkurt, për shkak se jemi minutat e fundit. Minuta e fundit është. Që? Okej. Edhe po e marëm e shtukëm. Edhe këthejmë pa dukshme. Edhe mund është me prejka, kom diqka ndorë? Si, a e mirë. Si. Mirë për kur dojmë e përdorëm. Pra pikëm fletë. Që kjo është një farë loj aftësie që në vëjitet, më do me thonë përdorëm edhe në poker, ma gjithë Mirë po, në fillim, thash që është gjithë shka një ndër, me katër pika. Edhe mundo me këthy, katër mbrejta. A më i marë? Nërsa, nëse mundo me po, të poshtë, në katër letrë. Dhe janë, pra ato katër pika.
Pra kjo është diçka për mëngjes. Për mëngjes, po, zakonisht mëngjes na vyn pak diçka me leç, kjo më ke pak e komplikuar. Sidomos për ne që nuk i dim këto triket. Po. Agon, faleminderit shumë që ishe pjesë e programit mëngjesit dhe faleminderit që na sjellë një atmosferë shumë të mirë në studio. Po shpresoj se nuk ka ndiku kjo negativitet në jetën e përditshme. Jo, Nikos është shumë argëtuese, sidomos kur ti je mes miqve dhe mes familjarëve. Kjo është magjia e vërtetë. Po. Agon, faleminderit. S'ka për se. Faleminderit juve. Miqtë dashur, prej 4 pikave, u bën 4 kësilloj një letrash. Edhe këtësho i erdi fundi edhe programit më gjesit për ditën e sotme. Unë ju dëshiroj të kaloni sa më mirë për gjatë mes ditës, gjatë ditës që kam betur. Falenderoj butikun Arsenal që është përkujdesur për garderobën time, po ashtu falenderoj edhe salonin Merita dhe Events Dekor për dekorimin e studios. Ju dëshiroj të kaloni sa më mirë shimin nesër me programin e mëngjesit që ndroni me programet e televizionit Tribuna Channel, Tong Tong.